Këto janë kushtet e sigurisë në 29 vend testimet në të 12 rajonet e vendit. Si që shikoni, është një proces sekretimi. Çdo vlerësues do të ketë përpara një test të sekretuar dhe publikimi i gjithë listave të fituesve do të jetë përmes ID-ve të tyre, pra duke ruajtur konfidencialitetin. Është përgjigja që ne japim në fakt duke krijuar një sistem të shëndetshëm korrupsionit. Korrupsionit të emërimeve pa kriter dhe sigurisht politike shpeshherë në arsim për të kthyer cilësinë, për të kthyer autoritetin e merituar të figurës së mësuesit dhe për të ndërtuar vlera të reja që kalojnë përmes shkollave ku edukohen europianët e Shqipërisë europiane. Jemi të gjithë dëshmitarë të sa shumë zhgënjimesh kanë mësuar në vitet tëra ata cilët kanë dashur të japin kontribut në sistemin arsimor dhe se sa shumë kalbzim ka pësuar sistemi arsimor për shkak të njerëzve që kanë hyrë pa merit, po fal rrushfeteve, fal klaneve, fal presionin politike, përgatësive partijake, kështu me radhë. Dhe nga ana tjetër, ashtu siç kemi thënë qysh në kryetëherës, nuk janë njerëz që korruptojnë sistemin, në sistem që korrupton njerëzit dhe lufta kundër korrupsionit nuk është një luftë që shkon përmes zëvendëson njërin me tjetrin vetëm, por është një luftë që shkon përmes ndryshimit të sistemit, sepse duke zëvendësuar disa me disa thjesht spostojmë problemin, por nuk e zgjidhim problemin. Dhe sot ne jemi krenar sepse në këtë moment i japim fund një shqetësimi kronik për vite të tëra të njerëzve, të prindërve, të nxënësve, të atyre që e meritojnë të jenë mësues dhe nuk mundet të jenë mësues. Dhe nga ana tjetër, i japim një përgjigje shumë të fortë të prerë korrupsionit, duke ndërtuar një sistem transparent konkurrence, vlerësimi sipas meritës dhe duke bërë të pamundur që përmes rrugëve të tjera dikush të kapërcejë tjetrin, sepse klasifikimi i këtij testimi do të jetë baza mbi cilën çdo kush do të mund të marrë një detyrë në sistemin arsimor. Dhe kështu ne do të zëvendësojmë 2000 kusur mësuesit që ishin pa diplomë dhe jashtë profilit, jo më me dorën e drejtorëve, por në bazë të këtij testi kombëtar. Kë ke atë në provim? Nusëm. Po, ka pas qënë e registruar më para, po tani është futur? Ka qënë. Po. E s'ka pas mundësi, ja? Po ju kë keni në... Në besën time. Dhe e jepë për të punë. Jeni bashkë? Jo, më vete kë... Po ju? Nusëm. Ka punu më para. Dhe fali ju është në avdo kjo mundësi. Kena respekte. I uroj sukses dhe tani e rëndësishme është që nuk duhet rrini më mbrava derës që gjeni në imik apo të paguni në i lek, po kusht jetë më i zoti, më i zonja, fitoj konkursi. Jo e më kërësora, jo. Halal të alpon zoti. Sukseset.